Partia Socialiste e Edhiramës është një organizat pas një rregull politik përveç strukturës piramidale dhe riteve të fsheta e jashtë institucionale. Në Partinë Socialiste sot nuk ka një diskutim normal pasi të gjithë din se kush flet nuk llogaritet, por shënjestrohet. Kush kërkon të bëhet i njohur, konsiderohet më keq se në komunizëm, karrierist ose i çmendur. Mjafton të shohësh festimet e 33 vjetorit të PS-s për të parë se kush janë klanet që e drejtojnë. Edhirama, siç dihet, u ka dhënë pushtet disa klaneve të fuqishme ekonomike dhe të nëntokës në pushtet që nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Socialiste, të cilët kanë akses në qeveri, ministri, kadastra dhe institucione të tjera. Por nga PS-ja, njeriu që ka realisht pushtetin më të rëndësishëm është pikërisht njeriu që 2 vjet më parë hoqi dorë vetëm de jure. E ky është Gramoz Druçi, patriarku i politikës ashtu quajtur zone para operative nga Fierje deri në Sarandë. Ruçi, edhe pse nuk është më numri 2 në PS në aspektin organizativ, politikisht nuk është larguar asnjëherë nga ky rol, ndaj edhe dje ishte violina e parë deklaratave politike, ku më vete kishte marrë të gjithë klanin e tij që është shumë i afërt dhe familjare që kontrollon fijet ngado. Kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dreva, i cili duhet thënë se është një pinjoll i një familje të njohur në qytet, është familjar i afërt i Gramoz Ruçit. Vllai i kryebashkiakut të Vlorës është i martuar me vajzën e Ruçit dhe ardhja e tij ka pasur lobimin e fortë të patriarkut. E kjo u pa edhe në qëndrimin si një lob, ku nuk mungonin disa breza familjarësh. Një tjetër njeri i Ruçit në Vlorë është ish deputeti Mezan Hmalaj, një personazh tipik i prapaskenës politike të Vlorës dhe Labërisë, që lëviz fijet dhe mban pushtetin. Ardhja e këtij klani me kuqe me maç i jep formë një dinastie ku të tjerët që mund të ushqejnë ambicie duhet ta harrojnë. E këta ishin njerëzit e përkëdhelur të Ramës, i cili qeveris tipik me një metodë alla otomane me principata, ku në çdo rajon ka subashët e tij. E si për ironi fatit, kryebashkiaku i Fierit, një nga bashkitë më të mëdha në vend, ka pikërisht këtë mbiemër, por nuk është vetëm zona e parë operative në dorën e dinastive antike socialiste, është edhe Gjirokastra, Përmeti, Korça mbi të gjitha, e cila varet nga Niko Peleshi, i cili kur vdiq liriku i madh Skënderusi botoi një poezi të dritëroi duke e shitur si e Skënderit. Për të vdekurin nuk flitet keq, është tradita jonë. Elbasan sot përcollën Lalën, Qazim Sejdinin, i cili ndroi jetë pikërisht ditën e themelimit të PS-s. Gojet e Liga thonë që u shpall pikërisht më 12 qershor se kishte vdekur një ditë më parë. Elala është dinastia që ka PS-n e Elbasanit, ku pas vdekjes së tij e kanë marrë lidhjet e krushqisë e klaneve të dhëndurve të Rahmetliut. Pak më poshtë në peqin mbretëron Qifja, i cili ka deputet djalin dhe nipin. Dursi e kruja mos e nga se shkojmë te rajat, po ashtu në Dibër Kukës tropoi malsi e madhe në Shkodër me Tom Doshin, i cili po merr me një ofensiv të fortë të gjithë drejtoritë që ishin hequr. Po Tirana, kryeqyteti ku PS ka arritur fitoret më të mëdha, madje edhe më të mëdha se Edhirama kur ishte në kryebashkisë, është këtu që Rama nuk po lejon një avancim politik jo vetëm të Erion Veliajt, i cili sot është një makinë frikshme elektorale, por po tenton ta bllokojë ndalojë që të mos e faktorizojë, sepse gjasat janë se ka menduar për një dinasti tjetër që do të qeverisë kryeqytetin gjithmonë sipas modelit otoman.